Po shëndetje nxënës. Tema që do trajtojmë sot në lëndën e matematikës në klasa 11 është zgjidhja e problemash me diagramën pen. Ne në temën e kaluar pa mënyrën se si mund të gjendem probabilitetet me anë të diagramës të dendurive ose të diagramës pen për probabilitetet. Sot do të shohim disa situata problemore në mënyrën se si zbatohet diagrama pen. Po e fillojmë me ngjarjet e pavarura. Kur quhen ngjarjet e pavarura? Nëse rezultati i një ngjarje nuk ndikon tek rezultati i ngjarjes tjetër, atëherë themi që ngjarjet janë të pavarura. Dhe na ka vend barazimi. Nëse dy ngjarje janë të pavarura, atëherë probabiliteti i prerjes të këtyre dy ngjarjeve është e barabartë me prodhimin e secilës probabilitet për secilën nga ngjarjet. Në qoftë të se tregojmë që probabiliteti i prerjes të dy ngjarjeve është i barabart me prodhimin e probabiliteteve të secilave ngjarje, atëherë themi që ngjarjet janë të pavarura. Pra, në qoftë se plotësohet ky barazim, ngjarjet janë të pavarura, po ashtu në qoftë se janë ngjarje të pavarura, do të plotësojmë këtë barazim. Ushtrimi thotë, hidhet një monedhë dy herë. Meqense hidhet një monedhë dy herë, ka mundësi që ajo të bjerë ose lek ose stem. Dhe hapësira e rezultateve është stem-stem, sepse do të hidhej dy herë, stem-lek, lek-stem ose lek-lek. Atëherë, me diagramën me pen, shohim që kemi monedhën, që të bjerë stem, kemi një të dytën mundësi, që të bjerë lek, kemi përsëri një të dytën mundësi. Gjatë hedhjes të lekut, leku mund të bjerë ose stem, ose lek, kështu që një e dyta probabiliteti të bjerë stem, një e dyta probabiliteti të bjerë lek. Që kjo stema të bjerë dhe herën e dytë stem, atëre i bje probabiliteti për sëri një e dyta, por dhe që të bjerë lek do tjetë një e dyta. Që ky leku prap të bjerë stem herën e dytë, është mundësia një e dyta probabiliteti, ose që të bjerë lek për sëri është një e dyta. Kjo është paraqitja me anë të diagramës pen të probabiliteteve. Kërkesa thot gjeni probabilitetin e ngjarjes A. Bie anë të ndryshme. Meqense bie anë të ndryshme, do të thot që dy herë që do ta hedhim, do të na bjerë ose stem lek ose lek stem. Atëherë kemi dy mundësi. 4 mundësi ishin të gjitha, kështu që 2 të 4-ta do të jetë barabartë me 1 të 2-tën. Duke përdorur diagramën pen, do të themi ose do të bjerë stem dhe lek, ose do të bjerë lek dhe stem, sepse thuhet që nuk mund të bjerë stem-stem, pra dy herë njësoj, ose lek-lek. Dhe shohim shumëzim probabilitetet e degëve, kështu që 1 e 2-ta shumëzim 1 e 2-ta, plus 1 e 2-ta shumëzim 1 e 2-ta. Stem lek, lek stem. Kështu që 1 e 4-ta plus 1 e 4-ta dele barabart me 1 e 2-ta. Shohim që në të dyja rastet probabiliteti doli i njëjtë. Ushtrimi tjetër. Në një çantë ka 10 topa të kuq dhe 5 blu. Nxirret rastësisht një top nga çanta dhe kthehet përsëri në të pasi shënohet ngjyra. Më pas nxirret një top tjetër. A janë ngjarjet e pavarura? Jemi në situatë kur një top zgjidhet dhe pasi shënohet ngjyra e tij kthehet prapë në çantë, që do të thotë që mundësia për të zgjedhur prapë një të ngjyrë është njësoj si në rastin e parë. Pra nuk është se nuk mund të zgjedhim të njëjtën ngjyrë dy herë. Atëherë, ngjarja A, topat kanë ngjyrë të ndryshme dhe ngjarja C, të paktën njëri top është i kuq. Të shohim a janë të pavarura këto ngjarje. Kemi topin që e kemi të kuq ose blu. 5 janë të kuq, 10 janë blu. Nga këto, herën e dytë, meqense kemi mundësi përsëritje, pra mund ta zgjidhim përsëritjen të ngjyrë, atëherë mund të bjerë prapë kuq 5 herë ose mund të bjerë blu 10 herë. Dhe në rastin e dytë, në rastin kur bie 10 herë blu, përsëri rastin e dytë mund të bjerë 5 herë kuq ose 10 herë blu. Probabiliteti që të jetë i kuq është 5 të 15-at, kështu që është e barabart me 1 të 3-ën, sepse 5 është në dega e kuq, 5 dhe 10, 15 ishin të gjitha mundësit. Probabiliteti që të bjerë blu, sa është 10 jemi për blu, 15 janë të gjithat, kështu që është 10 të 15-at dhe del 2 të 3-at. Probabiliteti që të jeti kuq
plus probabiliteti që të jetë blu është i barabart me 1, sepse 1 e treta plus 2 të tretat është e barabart me 1. Ndërtojmë diagramën PEM dhe gjejmë probabilitetet për secilën nga degët. Kishim top, i kuq blu, probabiliteti është 5 të 15 pra 1 e treta, kurse për blu është 10 të 15 pra 2 të tretat. Në rastin për sëri që të jetë i kuq është 1 e treta, që të jetë blu është 2 të tretat, dhe në rastin kur bie blu, herën e dytë mund të bjerë 1 e treta, ose në rastin që do bjerë blu, 2 të tretat. Që të tregojmë që janë ngjarjet e pavarura, duhet të gjejmë probabilitetin e A-s, probabilitetin e C-s dhe të shohim në qofse na plotësohet barazimi që na tregonte që ngjarjet janë të pavarura. Atëherë, probabiliteti i ngjarjes A do të jetë i kuq blu ose blu i kuq, sepse duhet të ishte ngjyrë ndryshme. Atëherë, nga degët kemi 1 e treta shumëzim 2 të tretat plus 2 të tretat shumëzim 1 e treta, e barabart me 4 të 9. Pra, të jeti kuq dhe blu, të jeti kuq dhe blu, 1 e treta dhe 2 të tretat, ose të jetë blu dhe i kuq, pra të jetë blu dhe i kuq, 2 të tretat dhe 1 e treta. Bëjmë veprime dhe na doli e barabart me 4 të 9. C-ja ishte të jetë të paktën një ngjyrë e kuqe, kështu që kemi ose 2 të kuqe, ose 1 e kuqe blu, ose 1 blu, 1 e kuqe. Shohim përsëri në diagramën PEM. Ose 2 të kuqe, thamë, pra 1 e treta shumëzim 1 e treta. Ose 1 e kuqe dhe blu, pra 1 e treta dhe 2 të tretat. Ose 1 blu dhe 1 e kuqe, pra 2 të tretat shumëzim 1 e treta. Dhe i mbledhim të gjitha këto prodhimet. Dhe kemi 1 e treta shumëzim 1 e treta, plus 1 e treta shumëzim 2 të tretat, plus 2 të tretat shumëzim 1 e treta. Dhe dele barabart me 5 të nëntat. Probabiliteti i as me C është e barabart. Me qënëse në ngjarjen A kishim të kuqe blu dhe blu të kuqe, kurse në ngjarjen B kishim të kuqe të kuqe, të kuqe blu dhe blu të kuqe, të përbashkëta kemi të kuqe blu dhe blu të kuqe. Pra është njësoj me probabilitetin e ngjarjes A, pra është e barabart me 4 të nëntat, sepse bashkësia elementve A është në bashkësi e elementve të C-s. Do të gjejmë prerjen, që thamë del 4 të nëntat, dhe prodhimin e A-s, të probabilitetit të A-s dhe probabilitetin e C-s. 4 të nëntat shumëzim 5 të nëntat do të dalë e barabartë me 20 mbi 81, që është e ndryshme me 4 të nëntat. Me qënë se ky barazim del i ndryshëm, pra probabiliteti i prerjes të këtyre dy ngjarjeve është i ndryshëm nga probabiliteti as shumëzim probabilitetin e C-s, themi që ngjarjet nuk janë të pavarura. Ushtrimi tjetër. Një klas ka 40 nxënës, nga të cilët 25 janë vajza. Që do të thotë, nga 40 nxënës që kemi gjithsej, 25 janë vajza, pra 15 janë djem. 12 nga vajzat dhe 7 nga djem të studiojnë gjuhën franke. Pjesa tjetër e klasës studion gjuhën angleze. Zgjidhet rastësisht një nxënës nga klasa. Kërkesat janë, sa është probabiliteti që nxënësi i zgjedhur, kërkesa A është vajzë dhe kërkesa B studion anglisht. Atëherë, ndërtojmë diagramën PEM dhe do të vendosim probabilitetet sepse kemi diagram PEM në lidhje me probabilitetet. Kemi të bëjmë nxënës, kishim 25 vajza dhe përpasoj nga 40 që ishin gjithsej 15 na dolën djem, kështu që probabiliteti që të jetë vajza është 25 të 40-tat, probabiliteti që të jetë djalë është 15 të 40-tat. Nga këto vajza, 12 të 25-tat gjuhën franke, 13 të 25-tat gjuhën angleze, sepse kemi të bëjmë me 25 vajza dhe 12 gjuhën franke, 13 gjuhën angleze. Nga djem që kishin 15 në total, 7 nxënës studionin gjuhën franke dhe 8 nxënës gjuhën angleze. Pra, probabiliteti që të jetë djalë dhe të studioj gjuhën franke është 7 të 15-tat dhe djalë gjuhën angleze është 8 të 15-tat. Atëherë i gjejmë probabilitetet. Që të jetë vajzë,
Po të shikojmë nga pema, kishim 25 vajza, 40 ishin gjithse i nxënësit, pra probabiliteti do të jetë 25 të 40 pas jashtimeve 5 të 8. Që studion anglisht, që studion anglisht nuk në është dhën kushti në qovë se duhet jetë vajza po djalë. Atëhere anglisht në studiojnë edhe vajzat, në studiojnë edhe djemë. Kështu që 25 të 40 shumëzim 13 të 25 në qovë se është vajzë dhe studion gjuhën angleze, plus 15 të 40 dhe 8, shumëzim 8 të 15 në qovë se është djalë që, që mëson gjuhën angleze. Duke bërve prime, do dale barabart me 21 të 20. Ky është probabiliteti për nxënësit që studiojnë gjuhën angleze. Kjo është tema për sot. Ju falenderoj për vëmendjen.